Pra vëllezër të ndershëm, pjesë e imanit pejgamberit Allahut, a respektimi në atë të cilën ka urdhëruar pejgamberi Allahut, dhe respektimi asaj që e ka ndaluar pejgamberi Allahut. Urdhë koranor, që thotë Allahu Azza wa Jall, "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Atë që ka porosit pejgamberi Allahut ban. Atë që e ka ndalu për nga meri Allahut ndalonë. Qëfar boni për nga meri Allahut për datë lingjën e ti? Për nga meri në Allahut e pytëm pse po agjëron ditën e hanë. Tha për nga meri Allahut, tha në këtë ditë unë kam lindë. Kanë thonë disa djetarë, për nga meri Allahut pse ka agjëru ditën e datë lingjës e adini vlezë. Kjo a sinjal dhe shenjë, që ta kupton umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se dita e kremtimit, ditën e festës nuk agjërohet. Pra tërthorazi pejgamberi Allahut e çoi një selam deri te umeti i tij. Ditën e datëlindjes time mos e shëndëroni në bajram, mos e shëndëroni në kremtim dhe në festim, nga se me pas qenën që festimi dhe kremtimi bëhet me agjërim. Pejgamberi Allahut fitër bajramin dhe kuraban bajramin në kishte obliguan që ta qërojmë. Ko ka thonë për nga meri Allah, se ditët më të mëdhaja të Allah janë ditët e bajramit. Me gjitha ta, në ka ndalu për nga meri Allah që ta qërojmë. Pse a qëroj për nga meri Allah, ditën e datë lingjes që ta kupton umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se ditë lingja për nga meri të Allah nuk preferohet që të jetë ditë feste dhe kremtimi. Mi po ne që ka banëm, menduam se ja japë mi hakin për nga meri të Allah të me një ditë, menduam nese me një poezi, e shprejmë dashnin dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Menduam se një me një kremtim, ne i dalmi hakut pejgamberit Allahut. Nëse dalmi i dal hakut pejgamberit Allahut, atërën dhe gjo. Si i dalmi në hakut pejgamberit Allahut, si e kanë dash shokët e pejgamberit Allahut, pejgamberin Allahut. Nga se dashnia e pejgamberit Allahut nuk është çështje që vullnetare, pa është obligativ. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, "Kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum walun iqtaraftumu wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabbe i lejkum min Allahi wa Rasuli." Thuaj o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, lezoj atyre. Le të lezon gjenerat pas gjenerat. Fjalë vendimtare Allahut Azza wa Jall. Thuaj atyre që kremtojnë me vlud, ata të cilët manifestojnë ditë lindjen e pejgamberit Allahut, pytë në vetën tuaj, sa e doni ju Allahun dhe pejgamberin Allahut, nëse baballar tuaj, nëse fëmijët tuaj, nëse vëllezërit tuaj, nëse gratë tuaja, nëse falefisi juaj, nëse nacionalizmi juaj, nëse biznisi juaj, nëse tregtia juaj, nëse vendbanimet tuaja, nëse dhe adheu juaj, është më i dashur tek ju se Allahu dhe pejgamberi Allahu, dhe gjihadi, sakrifica në rrugën e Allahut, fatarabbasu, rrini ju në lagjendje. Hatta jeti Allahu bi emri, deri sa Allahu të vendose vendimin e ti. Mirë pa, dine se vendimi Allahut nuk vjen në favorin e atyre që i japin për parësit dhe dashurit diku i qeter, pos Allahut dhe për nga merit Allahut. Pra atë Allahu e përmbili që ne mos të presmi gjatë. Tha Allahu Azza wa Jall, "Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Allahu Azza wa Jall nuk e qëtë në rrug të drejt të shfrenuari. Kusha që shfrenuar? Aj që e do babën e vetë, ma shumë se për nga merin e vetë. Aj që e do vlavin e vetë, ma shumë se për nga merin e vetë. Aj që e do bashkërtën e ti, ma shumë se për nga merin e ti. Aj që i do fmit e ti, ma shumë se për nga merin e ti. Para Talib ibn Abi Talib radiallahu anhu,
Kur e pyeton si e keni dash pejgamberin Allah, tha pejgamberi Allah, wallahi ka qenë tene, ma i dashër se familjar ton, ma i dashër se prind ton, ma i dashër se fëmijët tan, ma e dashër se pasuria jon, dhe ma e dashër se u i freskë në ditët e nxehtë. Kështu e dashën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Dathine ishte para ekzekutimit që dëshmoj në atë kohë dhe armiku i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pas e të kalon në islam e Ebu Sufjani tha, s'kam po njerëz që e dojnë diken ma shumë se shok të pejgamberit Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Dathine e zënën moshrikët për ta ekzekutuar. Vjen Ebu Sufjani dhe provokon dhe i thot, ja Zejt, a kishe pas dëshirë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të jetë në këtë vend të ekzekutuar, ndërsa ti të jesh tek familjar tuh, të jesh tek komoditeti jotë, të jetë shtëpia jote dhe familja jotë. Që ka tha Zejt ibn Dathine, tha pasha Allahun, pasha Allahun, tha Zejdi, nuk ka dëshirë të jetë në familjen e ti, e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ti hije një therë në kohë. E Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ti hije një therë në kohë. Këto ata ishin të cilët e dashten për nga merin e Allah. Ebu Talha radiallahu anhu ansariu jo paralizu dora duke mbroj për nga merin sallallahu alaihi wasallam me dashni, me dashuri dhe sakrificë. Lea dhe ndërshëm, këto e dashtën për nga merin Allah, sa ne jemi në gjendje të sakrifikojmë për atë testamentin dhe vasijetin që në i la për nga merin Allah, sa jena në gjendje të sakrifikojmë për sunetin e për nga merit Allah, vetëm di fjalë kritike që në thuat, ne e braktismi sunetin e për nga merit Allah, kurse ata ishin në gjendje të ekzekutohen, e mos të hije një shqetësim një therë, pejgamberit Allah, a ka shqetësim më të madhë, se të braktiset porosia pejgamberit Allah, a ka shqetësim për Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam më të madhë, se ummetit ti tale në rrugën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ata që e dashten, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishin ata të cilët sakrifikuan për pjetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishin ata që e dashten pejgamberin Allah më tepër se sa vetën e tyre. Këtë pohoi dhe pejgamberi Allah kur ishte në mezhlis. Pejgamberi Allah tha, ka me ardhur një ditë, kjo ditë për kënd për shok të pejgamberit Allah, ka me anë një ditë që s'kemi me mpa oje shok të mi. Ato ditë ju jeni në gjengje të tjetër të ipni familjen dhe mali vetëm që ta shikoni pejgamberin Allah. Kështu e donin shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri sa transmetohet me një transmetim, tha u bani vend të pejgamberit Allah izbeon me fitir dhe e pyt pejgamberi Allahut, ja tha u ban çke, tha vallahi s'kam se mundje, mirë po sot jam brengos fort. Tha e pyt pejgamberi Allahut, ja tha u ban çfarë të brengosi ti, tha mendova për ti o i dërguari Allahu, dhe tha shërë që për mallohu me për ti, vim dhe ne të shiqojmë në fitir dhe gëzohat gjoksat ton, mirë po mendova se një dit do të vdesmi të gjithë, do të vdesë që ti o i dërguari Allah, s'ka dishim se ti shkon lartë në gjennetet Allah me pejgamberët Allah, qëfar do të jetë knajtësi për neve në gjennetin Allah pat po ti o i dërguari Allah. Heshtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, heshtë për nga meri Allahut, venë Allahu Azdojgjel, dërgon Allahu Azdojgjel Gjibrilin a.s. me një mesaj, që ke mesaj
vjen deri në ditën e gjykimit, që zbret Allahu Azza wa Jall, siç thot Imam Qurtubi, fjalën e Allahut Azza wa Jall, wa may yutillahu war rasul, ai që e gjegohet i ndëgjueshëm ndaj Allahut, ndaj pejgamberit Allahut, fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu alayhim. Kë do të jetë me ata që Allahu i gratoi? Kë do të jetë me ata që Allahu i nderoi? فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق. Ato do t'jen me pejgamberët e Allahut. Ato do t'jen me pejgamberët e Allahut. Do t'jen me besnikët. Do t'jen me shahidët dhe njerëz të mirë. Këto janë ata të cilët e dashën pejgamberin Allahut. Krasoni këta me ata të cilët mledhen dhe grumbullohen, njerë në motë mocë, hajnë baklava dhe tatlia, i mushin gjepat e tyre, këndojnë për pejgamberin Allahut, trillojnë për pejgamberin Allahut, e pastaj pretendojnë se ne e dojmë pejgamberin Allahut. Ndërsa pejgamberi Allahut është mbulltir për ne në çdo frymarrjet e tona, është mbulltir në gjumin tonë, është mbulltir në familjen tonë, është mbulltir në punën tonë, është mbulltir në jetën tonë. Pra vëllezër të ndershëm, nuk e don pejgamberin Allahut vetëm ai që e ka shabllon mbulltir në çdo ditë në jetën e vet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.